Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ka deklaruar se me çështjet e mbartura me Greqinë duhet të diskutohen dhe të zgjidhen në bazë të frymës europiane dhe jo përmes kërcënimeve. Sipas tij, Shqipëria do të vijojë të kultivojë politikën e fshinjësisë së mirë dhe të adresojë çështjet e mbartura nga e kaluara. Duam që ti zgjidhim dhe ti trajtojmë në kuadër të vlerave europiane dhe parimeve të së drejtës ndërkombëtare, të cilat nuk njohin as gjuhën e kërcënimit, as konsumin e brendshëm. Gjatë konferencës me homologun Ukrainës, Pavlo Klimkin, Bushati u pyet edhe nëse mund të ishen paralele mes Kosovës dhe Krimes, pasi ky krahasim sipas ministrit është i pavend. Të krahasosh këto dy situata, apo të barazosh këto dy situata, është si të barazosh mollën me portokallin, dhe prandaj nuk duhet ketë asnjë lloj dyshimi për ne dhe asnjë lloj tulatje nga propaganda që mund vi nga do. Ministri Bushati priti këtë të premte homologun Ukrainas me të cilun diskutua rrethritjes së bashkëpunimit mes dy vendeve dhe rritjen e shkëmbimeve ekonomike.